Drejtori Administratës Komunale Prishtinës, përshëndes gjithë juve këtu edhe një këshirët të këtij takimit të sotëm. Tema shumë interesante, por se në përgjithësi çka më teknologjia me ndihmu në këtë aspekt, disa pika i koncept, duke marrë parasysh se një kohë kom qenë pjesëtar i sektorit të teknologjisë informative. Personalisht po e trajtoj çështjen e korrupsionit si një çështje të përditshme. Me thonë, nëse nuk shtrohet pyetja a ka korrupsion apo nuk ka, për sa jemi të korruptuar ose sa jemi të korruptuar edhe cila është mënyra e korruptimit. Do të thonë, si një mirëditë në mëngjes edhe kur gjë tjetër korrupsioni. E dini edhe raportin e fundit të Transparency International, ku Kosova ka vendin e fundit në 168 shtete dhe në dikun vendin e 103, Ballkan Perëndimor praktikisht e kemi vendin e fundit. Kështu që korrupsioni si korrupsion është dukuria më e keqe e shoqërisë tonë. Por vetëm korrupsioni tash do t'i tregoj edhe me raste konkrete, domethënë lidhur me komunën e Prishtinës, po është konsideruar edhe në ato se çka kemi implementuar në komunën e Prishtinës. Do korrupsioni nuk është veti e ndame nga pjesa tjetër e të këqijave të kësaj shoqërie. Po flasim këtë kuptimin që jo vetëm korrupsioni, nuk mund flasim vetëm për korrupsion, nëse nuk flasim edhe për nepotizëm, edhe për konfliktin e interesit. Këto janë parametra kyçe të cilat këtë shoqërinë ose këtë shtetin tonë praktikisht e kam vendosur dhe e kam pru këtë situatë çfarë jemi. Që sot duhet me diskutu ç'është teknologjia me korrigju korrupsionin. Nuk flasim ç'është teknologjia me zhvillu shtetin më atje, por ç'është me ndalu. Nëse mendojmë që teknologjia mundet me ndalu korrupsionin mashtror, nuk mund teknologjia asnjë software nuk mund me ndalu, mund me ndërmarrë masa të parandalimit ose të ndihmojmë domethënë në parandalimin e korrupsionit në cilin do qoftë institucione publike ose institucione private. Edhe ne sikur se Gjakova kemi së bashku me UNDP, që po shoh përfaqësues të UNDP këtu që janë Shqipja edhe Vigami, kemi nënshkruar marrëveshjen për implementimin e planit të integritetit. Është implementuar mjaft mirë edhe para nënshkrimit të kësaj marrëveshje, ne kemi filluar me implementimin e këtyre të këtij planit të integritetit në formën e digitalizimit të shërbimeve. Ato që ka mas pari është ndërmarrë në komunën e Prishtinës, është mua ajo që neve, si qytetarë të komunës, na ka pengu. Na ka pengu qëndrimi shumë i gjatë në radhë të gjata, humbje kohe, ka 2-3 orë për me marrë një dokument të ofiçarisë. Në këtë aspekt është implementu më së pari aplikimi online për certifikatat e qytetarëve. Është implementu vitin 2014, tash mandesh po flasim para 2 viteve, diku në maj vitit 2014, njëna prej metodeve. Do me thonë ku personalisht jam i thari asaj metodës që sa ma pak komunikime pas me personelin. Martutje është implementu sistemin menaxhimit radhës. Menaxhimit radhës e keni pa në qytetin e Prishtinës, si kurse edhe shumë komuna tjera, në stas për qytetet e Prishtinës. Ku me nxjerrën etiketë, qytetarët presin radhë dhe kur t'i vjen radha hyn. Kjo ka tregu shumë sukses përkundër disa sfidave fillestare, ankesave qytetarëve e tjera. Përgjithësisht shumë ka kaluar dhe sot dhe ky sistem funksionon jashtëzakonisht. Së fundi vitin e kaluar, vini edhe vetë që kemi implementuar si komunë parën edhe si shtet i parë në Ballkanin Perëndimor, edhe shumë agjër, domethënë në shtetet e Evropës. E kioskut i cili ka treguar rezultate mund të them jashtëzakonisht të mira. Ne vetë që kemi i kthy investimet që i kemi dhënë për implementimin e atij projekti, edhe se me e kiosk vazhdojmë gjatë vitit me zgjerimin e mjetit, kam dëgjuar që edhe komuna tjera kanë vazhduar dhe kjo është shumë. Do me thonë ç'është mujë me eliminu korrupsionin. Korrupsionin eliminojmë me transparencë të plotë. Nuk mujmë jo me eliminu, me parandalu, se eliminimi është i kotë. Me transparencë të plotë të gjitha komunave. Shqip të nisbet Prishtinës deri te komuna Mallu. Me bashkëpunim mes komunave. Po vetëm pak zonë në çështje.
fund përgjithësi, po provoj me zoma ma. Përgjithësi, do me thonë, po trajtoj që transparenca është pika kyçe në këtë aspekt të luftës kundër korrupsionit, nepotizmit edhe të konfliktit interesit. Në fillim ju thash që këto 3 veti ose 3 dukuri dun të shqyrton së bashku, nuk bën njëna pa tjetër në shumë. Po marrë fjallën, po marrë rastin të nepotizmit. Çka mendoni sikur drejtori personelit, shefi personelit, e angazhon dikon të familjes si shef të prokurimit, sektorit prokurimit, e angazhon familjarin tjetër, shef të zyrës ligjore, edhe familjarin e 4 e angazhon si drejtor të financave ose shef të sektorit financave. Qëri çfarë rrethi po mbulot. Mbulot rrethi kur nuk ka as software, as hardware, as satelit, i cili mundet korrupsionin me ndalu, do me thonë. Absolut nuk ka mundësi. Prandaj nëse lufton nepotizmi, nëse lufton korrupsionin, duhet të nisë edhe prej nepotizmi. Në anën tjetër, nepotizmi nuk është shumë i keq. Ta dini, nepotizmi këtë kuptim cilin tash po duam ju. Nëse me për një vetë punës aplikoj 100 veta, edhe për këtyre 100 vetave, del që vajza e ime, konkret po në marrasin, vajza ime është ma e mira. Pse në sektorin publik, niveli udhëheqës është i anatemum nga ana shoqërisë civile. Pse mos më posu vajza ime nëse ka fitu mas shumë tipi. Flas për nepotizmin sepse edhe ajo do trajtohet si nepotizm. Nepotizmi nuk trajtohet si veti e keqe nëse une nuk kam komand ndaj vajzës ime. Do me thonë nëse nuk jam në vinë vertikale, nëse jam në vinë horizontale, aty nuk ka kurfar aspekti, do me thonë, të nepotizmi. Mirë po e them edhe njëherë. Rrethi mbyllet me nepotizëm. Nepotizmi, korrupsioni janë 2 pikat kyçe që duhet ne me i luftu. Ku teknologjia, ku po mbetet teknologjia tash në këtë aspekt? Teknologjia mbetet ndërtim portaleve. Hajde po dizajnojnë portale të reja, po bojnë portale Porosna dhe Armendi me bo portale, apo bojnë një portale kalzo.com, vizitoni faqen kalzo.com. Në ndërfaqen e tyre, në ndërfaqet të kalzo.com, e keni të aktivitetet për vetë DSIP, kështu të quhet ndërfaqja, në Agjensioni kundër korrupsion, pardon, nëse është dikush prej kalzo.com, tash edhe për kalzo.com. Të Agjensioni kundër korrupsion, ndërfaqja aktivitetet e ndërmarra për vetë DSIP të qytetarëve, dokumenti i fundit është i marsit vitit 2009, i cili thirret në dokumentin çka ka ndërmarrë Agjensioni kundër korrupsionit gjatë vitit 2008. Do me thonë, prej vitit 2008 deri vitin 2016 tash ku jemi, kurfar aktiviteti Agjensioni kundër korrupsionit nuk ka ndërmarrë për vetë DSIP qytetarë. 8 vite në pyetje. Jo 8 muaj, jo 8 muaj. Na duhet për ditë me luftu këtë korrupsion. Kjo është vetia ma e keqe e kësaj shoqërie. Do ta përsëritin shumë shpesh këtë fjali. Në kalzo.com, përveç rasteve cilat paraqiten edhe ku personalisht, masi jo marrë me zhvillim Sovjetit, po e flas. Duhet shumë tika, shumë klika, njëre plotëson emrin mbi emrin nëse do, ose më dush me met anonim. Ma tutje plotëson vendi ku ki pat raste tjera. Pse nuk formohet një formë e thjesht, shumë formë e thjesht, me 3-4 fusha, ku qytetari në formë anonime e paraqet raste. Une nuk du me qenë, do me thonë, ju e dini që është shoqëria jo, nuk du me qenë... Okej, pa tjetër. Okej, unë jam të folë edhe... Qartë, po duhet me... Qartë, duhet unë... Qartë me komë. Qartë, në komune keni opcionin e hapun, do me thonë, të e-kioska, se gjithë ju e trajtoni ato si e-kiosk, ajo është veçëllim digital. Ku përveç e-kioskës zgjidhen edhe 2 stacione punuse, në të cilat ju lirisht mundeni me paraqit çfarë do lloj kërkese, ankese, marrjet formulareve të gjitha, do me thonë formë digjitale komplet krejt, pa kurfar kontakti me personin e tretë. Do thonë këto janë. Po kjo është ajo që ka përsham për recet produktin treg edhe konsumatorit i frujnë se nuk i përmërtojnë për to. Do shta komuna nuk e ka prezentu si duhet treg.